Jakush Nutribullet, produkti që nevojitet në çdo familje shqiptare. Sepse vetëm me Nutribullet ju do të krijoni lëngje ushqyese dhe do të merrni tamam ato vlera ushqimore që i duan organizmi. Recetat kanë shumë energji, japin pafundësi recetave japin shumë energji për organizmin dhe forcojnë metabolizmin. Është ekskluzivitet i Delimanos. Tani, sa është garancia e Nutribullet? Garancia është për Nutribullet Red, është 6 muaj apo 1 vit? Pra dy janë, 6 muaj ose 1 vit. Njëra nga të dyja bëhet e kuqe, tjetra jeshile. Kush mbetet jeshile është përgjigja e saktë. Sa e ka garancinë? 6 muaj apo 1 vit? Një vit. Një vit.